Biblioteka e qytetit të Ferizajt Sadik Tafashiku, përveç që ka ambient të përshtatshëm për lexim, po vizitohet shpesh nga dashamirët e librit. Ata thonë se kushtet në këtë institucion janë të përshtatshme, por edhe e furnizuar me tituj të ndryshëm. Biblioteka e qytetit të Ferizajt Sadik Tafashiku është një ndër institucionet më të frekuentuara nga lexuesit e të gjitha moshave. Në këtë bibliotekë, pas marrjes së librit, hapësirën e saj e shfrytëzojnë edhe shumë studentë e nxënës për lexim. Po, biblioteka është duke u zhvilluar çdo ditë më shumë, fondi librar është duke u shtuar çdo ditë më shumë, po ashtu dhe numri i lexuesve dhe kjo hapësirë na duket e pamjaftueshme për një të ardhme të afërt dhe është mirë që të mendojmë si në institucionet lokale ashtu dhe qendrore për një bibliotekë të re në Ferizaj, që do të ishte e mirëseardhur për qytetarët, pasi që bibliotekën e frekuentojnë shumë lexues dhe në vit antarson afër 5000 lexues. Lexuesit janë të kënaqur me kushtet e ofruara dhe kërkojnë që inventarit të jetë edhe më i përshtatshëm dhe të krijohen hapësira të reja. Një objekt pak më i madh mendoj që i vin Ferizajt. Ka pak hapësirë më shumë edhe që inventari të shpëshihet, karrikat pak më të rastëshme, më kanë më se ne qëndrojmë një kohë gjatë këtu. Edhe na duhet pak tani kemi probleme me shpinën. Po kështu në përgjithësi mendoj që është mirë. Nuk jam kënë djeni për në opcion tjetër që ku mujtë me morë në i liber që ti ofrojnë këto edhe me pos një sot të dzimit që ta ofrojnë këto. Jam kushte matë mirë me krasë me në i vend tjetër. Lexuesit e kanë mirë pritur vendimin e komunës e Ferizajt që ata të lirohen nga pagesa. Dhe mendoj që është vendimi drejt, që në këto kushte pandemijën që ka pos pak probleme dhe ekonomike për familjet, dhe është si në times për edhe mos me ndalë leximin, se ai pandemia është në vim, po leximi s'bën ndalë. Biblioteka Sadik Tafashiku në Ferizaj për çdo vit e fundin e saj e pasuron me tituj të rinjë.